Le të shohim lëndën gjuhëshqipe, klasa e 4, temën teksti biografik dhe teksti autobiografik. Rezultatet e nxënës të kësaj ore mësimore janë këto. Fjalë kyç janë biografi, autobiografi, vetë tretë, vetë parë, kohë, vend, ngjarje reale. Çfarë do të thotë biografi? Jam e sigurt që këtë fjalë nuk e kemi ndeshur edhe herë të tjera. Ashtu së bashku me fjalën autobiografi. Le të shohim hapas hapi se çfarë do të thotë secila prej tyre. Fjala biografi është e përbërë nga bios që do të thotë jetë dhe grafi që do të thotë shkrim, që bashkuar ka kuptimin shkrimi jetës. Si biografi përkufizohet për shkrimi jetës si njeriu, të dhënat për jetën dhe për veprimtarinë e tij. Ndërsa autobiografia është gjë shkrimi njeriu i hartuar nga ai vetë. Një autobiografi mund shkruhet nga vetë personi, por ndonjëherë me ndihmën edhe një të bashkëpunëtorit. Po çfarë është biografia? Po autobiografia? Të dyja janë tekste të shkruara në prozë. Ku dallon njëri nga tjetri? Le t'i shohim bashk hapas hapi. Filloj me biografinë. Biografia tregon jetën e një njeriu duke u bazuar në dëshmi dhe dokumente. Tregon jetën e njerëzve të shquar që kanë bërë diçka për të kujtuar, të cilët mund të jenë artist, shkencëtar, sportist, shkrimtar e tjerë. Në biografi tregojnë ngjarjet më të rëndësishme, të cilat mund të përfshijnë përfërmirin, studimet, punën dhe pasionet. Koha, vendi dhe ngjarjet tregojnë me përpikmëri, sepse janë reale. Një biografi shkruhet në vetën e tretë, sepse autori nuk është pjesëmarrës në ngjarjet e treguara. Le të shohim disa shembuj biografish. E para ka të bëjë me Ismail Qemalin si firmëtar i parë i Deklaratës së Pavarësisë. Biografia e dytë është biografia e Nën Terezës, një pjesë e shkurtër rreth saj. Ne i njohim që të dy këta personazhe, si Ismail Qemalin, ashtu dhe Nën Terezën. Le të shohim dhe një model tjetër biografie, ku është biografia e Naim Frashërit, si poet dhe shkrimtar i shquar shqiptar, dhe që ka lënë pas një vepër të madhe letrare për kombin shqiptar. Le të shohim së bashku një tekst tjetër. Ky tekst është i shkruar nga Bill Gates, i cili është sipërmarrës amerikan në fushën e teknologjisë informacionit. Po ta lexojmë me kujdes, do të shohim që ai tregon për programin e tij të parë që ka hartuar në kompjuter. E lexoni të gjithë me kujdes. Por ne, a mund të jemi në gjendje të shkruajmë një tekst autobiografik? Sigurisht, nëse do të ndiqni të gjithë hapat, si që kam paraqitur në tabelë. Kam shkruar pyetjet dhe në varësi të pyetjeve, ju jep një përgjigje, ashtu si që unë e kam nisur. Duke dhënë përgjigje për çdo pyetje të shkruar, në një farë mënyrë se cili për jush, ka shkruar një tekst autobiografik për veten e tij. Pra, një tekst autobiografik, çfarë vëmre? Autori tregon për jetën e tij. Tregon ngjarjet më të rëndësishme të jetës së tij. Shkruhet në vetën e parë. Koha, vendi dhe ngjarjet tregohen me përpikmëri, sepse
janë reale. Se cili për ju është të provoj të shkruaj një tekst autobiografik, në qëndër të cilit të jetë një ngjarje personale që dëshiron të ndash me shokët e tu. Para se të shkruani një tekst autobiografik, mund të shihni një model të shkruar nga një bashkëmoshatari juaj. Pasi pam të dy llojet e teksteve, krahasojmë. Çfarë ka teksti biografik? Teksti biografik shkruhet në veten e tretë. Tregon për jetën e një njeriu duke u bazuar në dëshmitë e dokumente. Ndërsa teksti autobiografik shkruhet në veten e parë. Autori shkruan për veten e tij. Çfarë kanë të përbashkët? Të dy këto tekste janë të shkruara në prozë. Koha, vendi i ngjarjet janë reale. Si detyrë, se cili prej jush të shkëmbej me shokun apo shoqen autobiografinë e shkruar pak më parë. Autobiografinë e shokut apo të shoqes kthehen në biografi. Keni parasysh rregullat drejtshkrimore. Ju uroj të gjithëve punë të mbarë.